Tani ky takim, ata që kanë qenë mbrëmjet të ngjashme në vitet shkuara e dinë që si zakon përfundon me një libër të dhuruar. Por kësa here bibliotekat tuaja nuk do të pasurohen me librat e mi, sepse këtë mbrëmje unë mendoj se s'ka asnjë mundësi për të mos ja dedikuar pikërisht trupave të kërkim shpëtimit. Dhe pikërisht sepse është më e denjë dhe më fitimprur se t'i japësh sa të marrësh, ju nuk do mbeteni duar bosh gjithsesi. Po duhet të them vetëm diçka, unë jam produkt bujarie i Zotit apo i natyrës. Nuk kam bërë akoma zgjedhjen midis të dyave. Sepse kam kaq shumë centimetra sa asnjëherë nuk jam ndier i vogël përpara tjerëve. Madje kam të vështirë të kujtoj që kur kam lënë parketin e basketbollit, se ja kam pasur më shumë se 2 apo 3 takime me njerëz më të gjatë se vetja. Por pas një retorik, mund t'ju them se kam 2 javë që ndjem shumë herë më i vogël se Erion Braça. Në masë. Dhe sot edhe më i vogël, përballë shembullit të gjithë atyre heronjve që ishin këtu mes nesh, njerëz zakonshëm të vendeve nga erdhën, prindër, motra, vëllezër, bija, që siç erdhën ikën, si ëngjë i mbrojtës që u shfaqën dhe u zhdukën. Dhe prandaj këtu nuk bëhet fjalë për lartësi as fizike, as politike, as shoqërore, po bëhet fjalë për atë që, si thotë Shëmpali, ishte gjerësia, thellësia dhe lartësia e brendshme e heroizmit të jashtëzakonshëm. Ekziston një varg që është i njëjti në të gjithë librat e shenjtë, edhe në Bibël, edhe në Kur'an, edhe në Tora. Kush shpëton një jetë ka shpëtuar të gjithë njerëzimin. Unë nuk e di çfarë mund të thuhet për ata që shpëtojnë më shumë se një jetë. Nuk e di si mund të përkufizohet devotshmëria dhe si mund të shpërblehet gatishmëria e gjithë atyre që nga 13 shtete dhe 2 ekipe Bashkinë Evropiane të Kombeve Bashkuara shpëtuan këtu më shumë se një jetë. Por di që çka ata bën dhe çka ata e bën para syve tanë, do të luaj, ndjes Luigi, më shumë rol në gjithë konstitucionin ton në raport me Europën, se sa të gjitha raportet e Komisionit Evropian. Do të luaj konstitucionin ton në raport me fqinjët më shumë rol se sa të gjitha historitë që na janë treguar apo nga tresat që na janë trashëguar. Dhe pa diskutim do të luajë më shumë rol edhe në raportin ton me vetveten. Ju lodha me shembull ndoshta, por kam edhe një të fundit. Në aktin e dytë, Hamleti i përvuajtur dhe i pushtuar nga deliri lutet që
t'i jepet fund maktheve që torturonin natën. Makthe që vlenin aq sa ishte gjithë gatishmëri të falte mbretërinë që t'i rikthehej qetësia e shpirtit. Dhe ekipet tuaja të kërkim shpëtimit janë arsyeja e parë dhe më themelorja sepse ai makthi i madh i momentit të asaj nate të gjatë ku gjithkush ishte i gatshëm të falte gjithçka vetëm që të mbaronte ai makth, u shndrua në shpresë dhe në besim.